Stoyanov. Zumberi, ardi Tahiri, goditeve një vëdje! Para sot rezultate të ndëruar shikuës. Ardi Tahiri, shënon. Minuta e 33. Shënon Kosova! Kërështë ai, me numri nëndë! Ai, top në zonë! Ardi Tahiri dëshmoje edhe njerë që në zonë kur merë pasimin është tepër tepër i rëzikshëm goli i dyti ti në këto kualifikime dhe i dyti ndaj Bulgaris në dy përbalje. Ta shojmë edhe njerë momentin e golit. Zonë Beri, qëfar pasimi mirishte. Vazhdojnë për para Dardanët, ja këtë topi unë dhe zonë, qëfar mundësie, 2-2! Edhe njërë tjetër Ardi Tahiri. Ardi Tahiri! Nuk falë në zonë. E këto pasime bëjnë Tahirin të papër mbajshëm të ndëruar shikues. Një vrasës i vërtet në zonë. Goli i dytë dhe parazon rekordin me Hasanin e Dakun sa i përket golave të realizuar në fanelën e kombëtarës Kosovës për Krumboshat U23, tani që në trej kanë nga 3 gola të ndëruar shikues. Edhe njerë parazojmë rezultatin. Shojmë Haxha këtu, fantastik, Ardi Tahiri, edhe me një prejkje, arin që të shënojë.